Shikues të nderuar, ju përshëndes nga A2 sot. Kjo është hapësira informative orës 14 tonar. Jemi me titujt kryesor. Kolegji i posaçëm i apelimit jep më 12 nëntor vendimin përfundimtar për antarin e gjykatës kushtetuese Besnik Muçi. Presidenti Meta nuk zgjedh antarin e dytë të kushtetueses, por i dërgon shkresë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi që të pezullojë procesin. Taksat e larta dhe korrupsioni janë dy nga problemet kryesore me të cilat përballet biznesi sot. Në anketën e Bankës Botërore dhe Bergjit rezulton se 36% e bizneseve u është kërkuar rishfet nga zyrtarët. Reshjet intensive kanë përfshirë gjithë vendin në 24 orët e fundit. Situatë problematike paraqitet në Durrës, ku u përmbytën disa nga rrugët kryesore të qytetit probleme në banesa dhe në biznese. Shpallet rezultati përfundimtar i zgjedhjeve të parakohshme të Kosovës. Lëvizja vetëvendosi është fituese dhe mund të qeverisë bashkë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, ndërsa koalicioni Nisma AKR mbeti jashtë parlamentit. Në prag të ndeshjeve të Europa Ligës, tifozë huliganë janë përfshirë në përleshje dhe dhunë në disa qytete evropiane. Në Rom, policia ka shtuar masat në Olimpiko, ku do të mbërrijnë 9.000 tifozë skocez. Presidenti i Republikës ka vendosur të pezullojë procesin e përzgjedhjes së antarit të dytë të gjykatës kushtetuese, duke mos e ushtruar këtë kompetencë për momentin. Në limitet e afatit ligjor, ai ka dërguar një shkresë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, institucioni që ka renditur kandidatët për antar, që duhet zgjedhë si kreu i shtetit ashtu edhe kuvendi. Procedura është komplikuar për shkak se kandidatë të ndryshëm garojnë edhe për 2 vakancat, plotësimit të cilave është kompetencë e kuvendit. Për këtë arsye, Presidenti ka njoftuar Këshillin e Emërimeve në Drejtësi se nuk do të procedojë me plotësimin e vakancës së dytë që i takon kreut të shtetit, deri në momentin që kuvendi nuk do të ketë përfunduar me plotësimin e 2 vakancave të veta. Më pas thekson Meta në shkresën drejtuar KED-s, këtij institucioni do t'i kërkohet që brenda 5 ditësh t'i dërgojë presidencës praktikën e plotësuar me dosjen e 4 kandidatëve të lejuar dhe të listuar nga KED për plotësimin e vakancës së dytë nga kreu i shtetit. Kolegji i posaçëm i apelimit mbylli hetimin gjyqësor për ish prokurorin Besnik Muçi. Vendimi i konfirmimit në detyrë të Muçit u ankimua nga komisioneri publik, sipas të cilit antari më i ri kushtetueses ka një bilans negativ prej 600.000 lekësh në vitet 2003-2006. Në seancën e 12 nëntorit pritet të dëgjohen ndërkohë kërkesat përfundimtare e palëve. Kolegji i posaçëm i apelimit, shkalla e dytë e procesit të vettingut, mbylli hetimin gjyqësor për antarin e sapo zgjedhur të gjykatës kushtetuese Besnik Muçi. Ish prokurori i krimeve të rënda po përballet me KPA-n për shkak se komisioneri publik, institucioni që përfaqëson interesin e publikut në vetting, ankimoi vendimin e konfirmimit të tij në detyrë. Komisionerët publik pretendojnë se në vitet 2003-2006 Muçi ka shpenzuar për jetesën 600.000 lekë në total, më shumë se të ardhurat e ligjshme. Duke ju referuar 6 vendimeve për kolekt të tij në shkallën e parë të vettingut, Muçi pretendoi se në rastin e tij, komisionerët ishin referuar të tjera shifrave mesatare për llogaritjen e shpenzimeve jetësore. Nga ana e tyre, komisionerët publik pretenduan se llogarit i kishin bërë mbi të dhënat e deklaruara nga vetë ish prokurori Muçi. Në kolegj, antari i kushtetueses u përball edhe me një raport të DSIK, sipas të cilit ai kishte pasur marrëdhënie kontraktore me 2 persona që në të shkuarën ishin akuzuar për vepra të lehta penale pa lidhje me krimin e organizuar. Në seancën e radhës e caktuar më 12 nëntor, palët do të paraqesin konkluzionet përfundimtare para se kolegji të shprehet me një verdikt final mbi fatin e Besnik Muçit në sistemin e drejtësisë. Taksat e larta dhe korrupsioni janë 2 nga problemet kryesore me të cilat përballet biznesi sot. Janë këto gjetjet e fundit të anketës së ndërmarrjeve të zhvilluar nga Banka Botërore dhe Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, ku rezulton se 36% e bizneseve u është kërkuar rishfet nga zyrtarët. Bizneset shqiptare cilësojnë taksat e larta dhe korrupsionin e zyrtarëve si pengesat më të mëdha në aktivitetin e tyre. Anketa e ndërmarrjeve e zhvilluar nga Banka Botërore, Bergjë dhe Banka Europiane e Investimeve analizon përgjigjet e 377 kompanive vendase të shpërndara në të gjithë sektorët e ekonomisë. Raporti me administratën tatimore është thembra e akilit për klimën e biznesit në Shqipëri, me 36.1% të bizneseve që deklarojnë se kanë pasur të paktën një kërkesë për rishfet. 1 në 3 firma deklarojnë se është e pritshme nga ana e tyre të bëjnë dhurata zyrtarëve për të zgjedhur punë, ndërsa 43.4% e quajnë korrupsionin pengesë madhore. Sistemi gjyqësor mbetet një plagë e hapur për biznesin,
së bashku me informalitetin e lartë dhe rrjedhimisht konkurrencën e pandershme, ndjekur nga forca punëtore e paspecializuar dhe vështirësitë në përfitimin e një kredie nga sektori bankar. Ajo që habit nga ky raport, veçanërisht për periudhën kur është kryer anketa nga janari në maj të këtij viti, është fakti se kriza politike shihet si një ndër pengesat më të vogla, madje me një ndikim negativ më të ulët se vendet e tjera të Europës dhe Azisë Qendrore. Antarja e kryesisë së Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka reaguar pas raportit fundit ku evidentohet shkalla e lartë e korrupsionit në vend. Ish nënkryetaria e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë akuzoi qeverinë për lulëzimin e këtij fenomeni, teksa deklaroi se kjo situatë e vështirë me cilën përballet sipërmarrja duhet marrë fund. Qeveria Rama, që erdhi në pushtet me parullën e luftës kundër korrupsionit, sot gjendet në bankën e të akuzuarve të biznesit si qeveria më e korruptuar. Sipas Bankës Botërore, janë 44% e bizneseve shqiptare që ankohen se korrupsioni është një pengesë kryesore në punën e tyre, ndërkohë që 34.6% duhet përgatisin zarfin sa herë që takojnë një zyrtar të shtetit. Këto shifra dhe të dhëna në fakt vinë mbas atyre Departament Amerikan të shtetit, ku Shqipëria cilësohet si vendi më i korruptuar në Ballkan. Departamenti Amerikan i shtetit theksoi se duhet të jesh i lidhur o me qeverinë, o të kesh lidhje politike, ose të paguash taksën e korrupsionit për të mbijetuar. Kjo situatë po bëhet e papërballueshme për bizneset. Kjo qeverisje ku patjetër duhet o të paguash o të mbyllesh, o të paguash ose nuk ekziston, duhet të marrë fund. Rreshjet do të vijojnë deri në mesin e muajit nëntor, sasia e konsiderueshme e tyre nuk përjashton mundësinë për përmbytje në zonat e ulësirës perëndimore dhe në qytete, ndërsa vjeshtës zyrtarisht po i vjen fundi, dimri sipas meteorologëve vjen me fillimin e 2020-s. Vjeshtën e vërtet po e përjetojmë në nëntor. Rreshjet kanë përfshirë të gjithë territorin e vendit dhe në disa zona si Shkodër Lezhë, Tiranë Durrës dhe Vlorë Gjirokastër, sasia e shiut i kalon 100 mm. Meteorologja Tanja Porja tregon se kjo situatë sinoptike do të na shoqërojë deri në gjysmën e muajit, ku nuk përjashtohen as përmbytjet, por jo nëpër masat e 4 viteve më parë. Rreshjet janë më të fokusuar në zonat perëndimore të Shqipërisë, aty ku në fakt është edhe zona më vulnerabël për sa i përket riskut të përmbytjeve, sepse kemi përmbytje dhe për shkak të intensitetit të lartë të rreshjeve që ne po përjetojmë këto ditët e fundit, por ekziston dhe rreziku në ato zona urbane ku lënë për të dëshiruar kanalizimet apo urbanistika në përgjithësi. Rreshjet e dendura në kryeqytet kanë rritur nivelin e lanës dhe të lumit të Tiranës. Nuk janë regjistruar përmbytje në qytet apo zonat përreth. Ndërkohë ditët me shi e kthejnë Tiranën në një qytet kaotik për shkak të trafikut që krijohet në qarkullim, por do duhet të mësohemi pasi nëntori do të vijojë me rreshje, ndërsa dimri pritet në fillim të 2020-s. Kjo nuk do të thotë që nuk do të kemi ditë të ftohta gjatë muajit dhjetor mbasi që në nëntor, por dimri me karakteristikat e tij të vërteta, ku të kemi ftohtë dhe të ketë temperatura nën zero në pjesë më të madhe të zonave malore, do të pritet të vijë, paktën këto janë sinjalet vetëm në muajin janar dhe në vijim. E meqense Estina e ftohtë parashikohet të vijë me 2020-ën, viti ku ndodhemi, klasifikohet i treti më i nxehtë në historinë 100 vjeçare të matjeve globale. Ndërkohë, qyteti i Durrësit brenda pak ditësh është zgjuar sërish i përmbytur. Rreshjet e shiut që kanë vijuar përgjatë natës dhe mëngjesit kanë përmbytur disa nga rrugët kryesore të qytetit, ndërsa kanë krijuar probleme në banesa dhe biznese në lagjet 13 në plazh dhe 14 në Shkozet. Rreshjet e shiut që kanë vijuar me intensitet përgjatë gjithë natës dhe mëngjesit të kësaj të enjteje kanë krijuar probleme në të gjitha rrugët e qytetit të Durrësit. Rreth rrotullimet hyrëse dhe dalëse të qytetit, kryqëzimi tek stadiumi, kryqëzimi pranë lagjes 17, aksi i brendshëm nga Torra Veneciane në drejtim të Currilave, janë disa prej pikave më problematike që vijojnë të jenë në ujë që prej mbrëmjes së dieshme. Pavarësisht se 2 hidrovoret kanë punuar me kapacitet të plot përgjatë natës, po ashtu edhe shërbimet zjarfikse të qytetit dhe të portit kanë qenë në gatishmëri, situata vijon të përkeqësohet. Kaos në qarkullim, ujë brenda banesave, kryesisht në lagjen 13 në plazh dhe atë 14 në Shkozet, si dhe probleme me mjetet, është panorama me të cilën janë zgjuar qytetarët durrësak dhe vijojnë të përballen që nga mbrëmja e kaluar e në vijim
gjatë mëngjesit të sotëm. Probleme ka pasur dhe në shkollat 9-vjeçare të qytetit. Problematika janë shënuar edhe në shkollat 9-vjeçare dhe ato të arsimit mesëm, kryesisht në qytetin e Durrësit, pasi në oborret e tyre ka pasur prezencë të lartë të ujit, duke krijuar dhe anomalinë në fillimin e procesit të mësimit në oraret e paracaktuara. Edhe gjatë ditës, Durrësi pritet të përballet me rreshje të herpashershme shiu të dendura. Alvin Berisha është i lirë, 11 vjeçari tashmë është nxjerrë nga kampi Al Hol në Siri dhe më pas është transferuar në Damask. Lajmin fillimisht e ka konfirmuar Ilir Kulla, ish gazetar dhe këshilltari i presidentit Ilir Meta, i cili ka postuar edhe një fotografi të Alvinit në mediat sociale. Më pas ishte kryeministri Rama që publikoi një tjetër fotografi të Alvinit i shoqëruar në makinë nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj. Ky i fundit prej një jave ka qëndruar në kufirin sirian së bashku me një skuadër speciale të policisë shqiptare dhe në bashkëpunim të ngushtë me partnerët italian, shpjegon Rama. Kryeministri thekson se Leshaj shoqëroi Alvin Berishën në ambasadën italiane në Beirut, ku 11 vjeçari do të pajiset me dokumentat e nevojshëm për të udhëtuar më tej drejt Romës, ku do të bashkohet me baban e tij. Në këtë operacion janë përfshirë edhe kryqi i kuq dhe gjysmëhëna e kuqe. Rama falenderoi ndërkohë homologun italian Giuseppe Conte që u angazhua personalisht për operacionin. Përpjekja nuk mbyllet këtu, thot kryeministri, sepse fëmijë gra nga Shqipëria vazhdojnë të jenë peng në kampin Burg nga ku u nxor Alvini. Vetëvendosje do të ketë 32 deputet në legjislaturën e re sipas rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të 6 tetorit në Kosovë. LDK-ja është forcë e dytë me 29 deputet, ndërsa koalicioni Nisma AKR-PD mbetet jashtë parlamentit. Gati një muaj pas mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli rezultatet përfundimtare, duke i hapur rrugën krijimit të institucioneve të reja. Nuk ka të papritura dhe ashtu siç ishte parashikuar, koalicioni Nisma, AKR dhe PD nuk e kalojnë pragun, duke mbetur jashtë parlamentit. Lëvizja Vetëvendosje është parti e parë me 26.15% të votave, e pasuar nga Lidhja Demokratike me 23.45% dhe PDK-ja me 21.16%. Kjo shpallje vjen pas përfundimit të gjitha procedurave në vendvotime me 6 tetor dhe pas ditës së zgjedhjeve në qendrën e numërimit dhe rezultateve, ku janë numëruar votat me post, votat e personave me nevoja të veçanta, votat me kusht, si dhe janë rinumëruar rreth 850 vendvotime. Sipas KQZ-s, Vetëvendosja e Albin Kurti do të ketë 32 deputet në legjislaturën e ardhshme të kuvendit, ndërsa LDK-ja 29. Dy forcat politike të cilat janë dakordsuar të krijojnë bashkë qeverinë, kanë shumicën e nevojshme prej 61 deputetësh, por sipas kushtetutës janë të detyruar të përfshinë në qeveri të paktën një ministër nga komuniteti serb. Albin Kurti ka thënë se lista serbe nuk do të jetë pjesë e qeverisë së re. 180.000 pasagjerë do të mbeten në tokë dhe 1.300 fluturime të Lufthansës do të anulohen për gjatë 2 ditëve. Personeli i kompanisë gjermane ka hyrë në grevë 48 orëshe për të kërkuar rritje pagash. Probleme për pasagjerët e Lufthansës. Personeli i kompanisë gjermane të fluturimit hyn në grevë 48 orëshe për të kërkuar rritje pagash dhe kushte më të mira pune. 1.300 fluturime do të anulohen në total, 700 të njëjtën dhe 600 të premten. Lufthansa kërkoi ndjesë për situatën e krijuar dhe po propozon mënyra alternative transporti për rreth 180.000 klientët e mbetur në tokë. Kompania ajrore tentoi të bllokonte grevën duke u drejtuar 2 gjykatave të punës, të cilat e refuzuan kërkesën. Të prekura do të jenë të gjitha fluturimet e Lufthansës nga aeroportet gjermane, përfshirë ato të Frankfurtit dhe Munihut. Grevat të cilat fatkeqësisht janë bërë të nevojshme, kanë si qëllim përmbushjen e kërkesave tona. Bonuset nuk janë rritur që prej fillimit të viteve 90 dhe disa kolegë fillestar marrin paga me 3 shifra në një kohë që kompania fiton miliarda. Sindikata e personelit ajror kritikon refuzimin e kompanisë për të negociuar dhe premton për shkallëzim të grevës, nëse kushtet nuk do të plotësohen. Megjithatë, në orët e fundit përfaqësuesit e Lufthansës u shprehën të gatshëm për dialog dhe arritjen e një marrëveshje. Pak orë pas prezantimit të politikave të reja kundër emigracionit paligjshëm, autoritetet franceze nisën punën për zbrapsjen e kampeve me emigrantë në Paris.
Premtuan në shpërsim të linjës kundër emigracionit dhe nuk humbën kohë autoritetet franceze për ta vënë në zbatim planin e tyre. Qindra polic u mobilizuan për pastrimin e një kampi në veri të Parisit, ku për muaj të tërë mbi 1000 emigrant kanë qëndruar në kushte të mjerueshme. Policia mbriti në zonën pranë Port de la Chapelle në orët e para të mëngjesit të sejntes, pasi qeveria centriste prezantoi masat e reja kundër emigracionit. Brenda një ore, autobusët e parë u larguan nga kampi për t'i dërguar emigrantët në palestra apo godina rreth rajonit të Parisit, ku autoritetet e migracionit do të kontrollojnë statusin e tyre. Kryeministri Eduard De Filip njoftoi të mërkurën mbylljen e kampeve të emigrantëve, kuota për punojësit nga vendet jashtë Bashkimit Evropian dhe kufizime në qasje ndaj kujdesit jo urgjent shëndetësor tek azilkërkuesit e mbërritur rishtazi. Ashpërsimi i politikave la një shije të hidhur tek personat që punojnë me emigrantët. Kudo me kuota për importet, eksportet, kafshët, makinat. Por këtu po flasim për qenie njerëzore. Mes emigrantëve që fatkeqësisht jetojnë në rrugë apo janë pa dokumente, ka studiues, mjek, kuzhiniere, pjatalarës. Mirëmbetemi tek zhvillimet ndërkombëtare. Hetimi për shkarkimin e presidentit Donald Trump hyn në një fazë të re me nisjen e seancave publike. Me skorit të dëshmive që e fajsojnë atë për lojë të pisut në Ukrainë, Trump hidhet në sulm kundër demokratëve. Shtohet rysnia ndaj presidentit amerikan Donald Trump, i cili përballë fakteve të reja komprometuese lidhur me çështjen e Ukrainës, hidhet në sulm kundër demokratëve. Ligjvënësit publikuan të mërkurën dëshmin komprometuese të diplomatit më të lartë amerikan në Ukrainë, Bill Taylor, i cili ndër të tjera tha se bashkëpunëtorët e Trumpit kishin kërcënuar të bllokonin ndihmën për Ukrainën, nëse vendi nuk do të hetonte rivalin demokrat Joe Biden. Kreu i shtëpisë së bardhë mohon pretendimin dhe gjatë një tubimi zgjedhor në Louisiana akuzoi demokratët se po përpiqeshin të minonin demokracinë amerikane përmes një procesi shkatrimtar dhe të njëanshëm. Politikanë të korruptuar, Nancy Pelosi dhe Adam Schiff kanë nisur një hetim të çmendur, delirant, shkatërrues dhe super të njëanshëm. Një tjetër gjuhet i shtrigash. Hetimet hyjnë në një fazë të re të mërkurën e ardhshme, kur seancat që deri më tani janë zhvilluar me dyert të mbyllura do të bëhen publike. Një korë dëshmitarësh pritet të konfirmojnë se administrata Trump u kishte bërë presion autoriteteve të Ukrainës për hetimet kundër Biden, një lëvizje që sipas kritikëve përbën shkeljet e etikës presidenciale. Gjatë fjalimit në Louisiana, Trump u përpoq gjithashtu të diskreditonte informatorin që zbuloi telefonatën mes tij dhe presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky. Drejtësia amerikane akuzon 2 ish punonjës të Twitter dhe një person tjetër nga Arabia Saudite për spionazh. Sipas raportimeve, ata punuan për Mbretërinë Saudite duke marrë informacione dhe të dhëna private për disa përdorues në këmbim të pagesave. Në bazë të padisë ngritur, 3 personat akuzohen se vepruan në ndihmë të Arabisë Saudite pa u regjistruar si agent huaj. Mediat ndërkombëtare raportojnë se të akuzuarit shpesh kanë shënjestruar kritikët e familjes mbretërore në fillim të 2015-s. Një pjesë e rëndësishme e aktivitetit të tyre të spionazhit ndërkohë konsistonte në zbulimin e vendodhjes së kritikëve ndaj zyrtarëve saudit. Rusia rikrijon paradën ushtarake të luftës së dytë botërore. Mijëra ushtar, tanke dhe automjetet vitit 1941 parakaluan në sheshin e kuq të Moskës, duke përkujtuar fitoren e parë të madhe kundër ushtrisë naziste. Nuk është viti 1941, por 2019. Trupat ruse të veshura me uniformat e epokës së luftës së dytë botërore marshuan në sheshin e kuq të Moskës, duke rikrijuar kështu paradën legjendare të kohës së luftës. Në paradën e 7 nëntorit të 1941-shit, forcat e ushtrisë së kuqe u vendosën në frontin kryesor në betejën e Moskës, duke u shndërruar në simbol të rezistencës sovjetike kundrejt ushtrisë naziste. Ndërsa fati i Moskës ishte në loj, lideri i asaj kohe, Josef Stalin, urdhëroi këtë paradë për të rritur moralin e mbrojtësve të qytetit rus. Komanda sovjetike, e cila u fuqizua nga ardhja e trupave shtesë nga lindja e vendit, nisi një ofensiv që mbrapsi nazistët, duke sjellë fitoren e parë të madhe që prej nisjes së luftës së dytë botërore.
për të përjetuar sërish këtë ngjarje historike, rreth 4.000 ushtar, 10 tanke të vjetra dhe automjete të epokës së luftës së dytë botërore parakaluan sërish në sheshin e Kuq. Këshilli i Ministrave pritet miratoj paketën e re ligjore për t'ia ardhur në ndihmë sportit, duke krijuar lehtësi fiskale si për sportistët ashtu edhe për sponsorët. Por si përkthehen në shifra lehtësitë për sportin? Eksperti kontabël Sotiraj Damo shpjegon për atë dy CNN se sa do të kursejnë sportistët dhe kompanitë që sponsorizojnë në këtë sektor. Lehtësitë e parashikuara për sportin në paketën fiskale 2020 do të ndihen si në xhepin e atletëve, ashtu edhe në bilancet e sponsorëve. Eksperti kontabël Sotiraj Damo shpjegon se sa do të kursejnë sportistët kur përfitojnë premio nga shteti. Nëse shteti një sportist i jep një shpërblim 100.000 lek, ai 100.000 lekë do të shkojë drejt për drejt në xhep sportistit. Aktualisht, me ligjin që është në fuqi, shteti i jepte një shpërblim 100.000 lek, por për sportisti merrte 85.000 lek. Pjesën tjetër i mbahej në formën e tatimit mbi të ardhurat personale. Ndërsa aktualisht ai do ta marrë të gjithë. Pra dhe është një ndimes, të themi, shteti heq dorë nga 15% i shpërblimit që i jep sportistit. Por gjithmonë bëhet fjalë për shpërblime që jepen nga buxheti i shtetit. Për sponsorët e ekipeve sportive, paketa parashikon rritjen e shumës që shteti njeh si shpenzim të zbritshëm nga fitimi, por si përkthehet kjo në favor të biznesit? Nëse ka fitimin 100 milion, shteti thot tani do të njihet si shpenzim i zbritshëm jo 3%, por 3 fishi, pra 9%. Që do të thotë në këtë 9%, 1.350.000 që është 15% i tatimit mbi fitimit, i zbritet, nuk e paguan sponsorizuesi. Kështu që sponsorizuesi nëse do jap 3 milion lek sponsorizim, kosto e tij reale është minus 1.350.000. Kështu që ai është interesuar ta jap të, sepse jep 3 milion, por në fakt 1.650.000 ka të veta, të themi. Sipas ekspertit, më të fituarit nga këto ndryshime janë kompanitë që mbështesin aktualisht sportin, por lehtësitë e bëjnë sponsorizimin tërheqës edhe për kompanitë e tjera të mëdha, duke premtuar më shumë investime në këtë fushë. Me këto informacione kemi mbritur në fund të hapësirës informative të orës 14. Përpara se të ndahemi, si gjithnjë ju kujtoj edhe faqen tonë të internetit, tek a2cnn.com do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.